Zëvotër Muhammed, këtë përtham. Haram është me firaki. Haram. Haram me firaki. Haram me lume letra. Haram me shku ma zinatë. Që halal blë vë brevlatë. Haram është me vjellë. Gjinau me vjellë, haram me vjellë. Po. Haram është me bo. Sa në dhe këshia për Muhammed? Dolavere. Dolavere, që është haram? Prekja meqave. Hej. A është haram e umër bukë vësirë për Muhammed? Jo, më zbesaj. Ha? Haram është. Apa, ti po thosht haram, unë po thamë së është haram. Haram, haram. Jo, në leti hanë aty. Që hoqa ku është? Që është hoqa ka të unë? Hajde vesë. Na vesëm edhe këto, veqë unë po thamë që është haram e umër bukë me ti. Valla, musë më merë menja. Mas ta mërë menja që baba hoqë. Ua, baba hoqë. A ja mira si ja. Allah razora i nisë. Baba hoqë, që e ki punë? Apo ne unë rratë mirë. Ajni mirë, ajni rratë. Mirë përndi, gjallë përka përse. Jo rratë mirë. Baba hoqë, në rronë dilema Muhammetin. E hajni ko. Haram me pirakin. Haramo. Haram me vjellë. Haramo. Haram me lume letra. Haram. Haram me dollë me knu. Haram. Haram është me bozino. Po, haramo. E baba hoqë, e provat një sanë, me Muhammetin të i startë të hongër. A onë gjëna me hongër bukë vëtësi? Në vëtësi? Jo, nuk o gjëna. Ma hoqë? Jo, nuk o gjëna. Nesë të hohet, halirisht. Vishë ku dilsht të i mërtypi vëtësis, nuk e di poplë shka i të i hongër. Ditë në mjë.